Mirë mëngjes, ju urdhëroni, sondazhi mbetet i hapur, kush dëshiron mund të vijojë të votojë patjetër. Faleminderit, faleminderit shumë për mbylljen e telefonit të djeshëm, që s'më lodhe mua ta mbyllja. Nuk po e kuptoj këtë se është që nga pak e thellë, po. E dyta duhet i futen problemit të ulës. Mhm. Shikoj një ekzaltim të panevojshëm të kraut ton. Mhm. I cili është i panevojshëm krejtësisht. Të kraut ton se po flet me kode. Po flet me kode. Të kraut ton kujt etj. Krau im është Partia Demokratike e Rethemelimit. Po, okay, aha. Por nuk jam dakord me këtë ekzaltim dhe me këtë festë. Pse nuk je? Sikur ne kemi vënë për fund të keqen e këtij vendi, zotin Edi Rama. Kjo është një lloj e mjeshtrore, po ta quaj të Edi Ramës. Zvaritje, kthim, vajtje, ardhje. Dhe përfundimisht, ka bërë një llogari të tij që e kaloi vulën aty ku deshi ai. Ma kupton? Aty ku deshi ai. Po, ju që jeni nga ana e Rethemelimit, a e donit vulën, ose vula ishte gjithçka për partinë etike, çfarë do ndodhi tash? Pa diskutim që vula është e jona. Po ju e ju takon se jemi shumicë. Po pra, ju erdhët zyrtarisht. Por nuk më pëlqen, nuk më pëlqen kjo formë marrjes vulës. Mhm. Por nuk më pëlqen kjo formë marrjes vulës. Ky bashkëpunim me Ramën, nuk më pëlqen. Sepse ju e quani jo vendim drejt zotri. Po ju bëj pyetje, nuk do të bëjmë bezdishëm, po jo, unë e quaj, dëgjoj. Vendimin e drejtë, nuk e quani vendim gjykate, e quani një bashkëpunim Berisha Rama. Jo, po ju pyes nga. Jo, mor, vendimin e ka vendosur, dëgjoj. Po. Vendimin, të më kuptosh një diçka, vendimin e ka vendosur Antarësia. Antarësia ka vendosur që rithemelimi i Partisë Demokratike. Ne po themi për këtë aktin e dieshëm. Dakor. Janë 500.000 me 100.000, apo jo? Dakor, mund të jemi shifra. Po mund dakor, kuptoj, po aktin e dieshëm, ata të dieshëm. Këtu s'ka punë. Këtu s'ka punë, as gjukata, as drejtësia, as fare. Nuk ka nevojë njëri të fare, kur jemi 500 me 100. Të më kuptosh? Po mirë atëre. Tani problemi është punim Rama Berisha që do ta ketë si puna sa i darta ka bishtin brapa. Ç'do të thotë kjo atëre? Me që that, ma shpjegone. Pa diskutim. Dëgjoj. Shqiptarët hebrej të kryeministit shqiptar i kanë bërë llogari tamam. Nuk mendoj për këtë 4 vjeçar që vjen. Këtë 4 vjeçar që vjen, ai e ka të marrë. Po ne mendojmë për më shumë, për më gjatë. E kuptara, pa dhe anjeshtra. Qa ko do kemi ne për të bashkuar? Qa ko do kemi ne për biseda? Që dhe pjesa tjetër e Partisë Demokratike që shumë e vyrën e bashkës e... O, shiko, zotri, a e disa ko do të keni? Për 8 muaj kemi zgjedhje për në 2 muaj. Jo, po mirë tani, ka diçka, se ju thatë që... Ne s'kemi ko për bashkim. Të lutëm, e pra. Ju thatë që këto e ka të marrë i 2025, kështu thatë. Atëre keni një, e 4 tira pas keni 5 atëre. Pas keni 5 vite. Po ju citoj ju në një farë mënyre, po bëjë logarim që ju po thonë. Pas keni 5 vite për të bashkuar. Ju dalin? Po 5 vite edhe mund të gjej kur i vendit, po ka shumë gjëra për të diskutuar në mes. Sepse thatë që këtë e ka të marrë, prandaj nuk ju thash një vit, por ju thash 5 e ju thatë që këtë e ka të marrë. Këtë nuk e këtu nuk diskutoj. U diskutoj se këtu mos marrë në këtë që vijnë, u ka frikë se do marrë atë 84. E kuptona për, mos kënë nevojë për ligje, fare për të kaloj si do qevi. E kuptoj, atëre, për të shmangur 84-ën... Si Sërgjyshi ti, si Ahmedi... Për të shmangur 84-ën... Atëre, për të shmangur 84-ën, keni një vit ko. Për ato të tjera, si që u thatë, keni dhe 5 vite. Jo, shmangit 84-ës, vetëm e kotë zgjedhore. Në qovë se Rama nuk do njofi koalicionet para zgjedhore, nuk do njofi majoritarin, 84-ën e ka në gjepaj. Në qovë se ne... Gjdo opozit, qoftë kjo ja shtetit, qoftë brenda vendit, gjdo vote opozitës duhet jene bashkuar dhe të nëmërojët e një dhe pasaj e pushtetit dhe ta i situar, ta gjenë më një uri përndarje pushtetit. Por puna është rëzimi qeveris, puna është rëzimi i kësaj majorante, dhe të gjitha votat duhet i dhe një kuti, në qoftë se të gjitha votat e opozitës shqiptare, nuk i dhe një kuti e majta shqiptare nuk mundet dhe la. Nuk mundet dhe majta. Le të flasë si të duan, le të bëjnë çfarë duan, e majta shqiptare nuk mundet. Është shumicë, janë komunistë, pik, është e tretë kjo punë. E kupton?
Plus gabimet tona. Faleminderit. Plus gabimet tona. A bravo. A ne kam një problem tjetër. Po shumë shkurt, mua më pëlqeu shumë kjo bisedë, prandaj ju pyeta ju bëra po është çështja Beleri është një lojë pis. Midis dy qeverive, qeverisë Athinës dhe qeverisë Tiranës. Okej. Okay. Qeveria e Tiranës e lufton Belerin për të grabitur toka, qeveria e Athinës e zgjedh Belerin për të arritur për të Beleri ka mbaruar dy shkolla, ta dish. Ka shkollën e peshkëpis, të vrasjes makabre të dy ushtarve tanë, ka dhe një shkollë të Delvinaki dhe një shkollë e asfalis greke, ajo që bëhet, dhe këto okay. Dy forca e kanë zgjedhur. Andi, dropulli dhe minoriteti, ka djemë të shkëllqyën, që mund të zgjedhë jo e parlament e Europian, po po të thejmë dhe në OKB. D'akord. Jo të zgjedhë shlumin mu, po si duke dhe Evropa ka mbaruar, ka pjerdhur dhe Evropa. Mirë, faleminderit për telefonat.